kanë pyetur disa njerëz. Kjo ideja e pensioneve të barabarta dhe financimin nga konsumi nuk ngjan me ide komuniste. Këto shqetësime i dëgjoj dhe i mirë kuptoj. Por sot dua t'ju ftoj që të diskutojmë këto gjëra jashtë kornizave të politikës së vjetër. Bota po ndryshon me shpejtësi dhe kjo ide nuk lindi nga librat e historisë, por nga nevoja për të përshtatur në të ardhmen. Kumbaraja e pensioneve propozon që të lehtësoj punën, të ulë taksan mbi pagën në mënyrë që të stimulohet biznesi dhe të ketë mundësi që të rrisë pagën neto. Ekonomia të jetë më e lirë, më konkurruese, për arsye se ulet bara mbi prodhimin. Dhe fondet për pensionet të garantohen nga 3 burimet që kemi përmendur në libër, por kryesisht nga konsumi, si bazë më e gjerë ekonomike dhe që përfshin gjithë aktivitetin ekonomik të vendit. Përderisa ekonomia moderne krijon pasuri nga burime të ndryshme, nga zhvillimi i teknologjisë, nga robotika, nga inteligjenca artificiale, nga automatizimi, atëherë përse duhet që për sigurimet sociale të rëndohet vetëm paga e qytetarit që punon? Një ekonomi që nuk ndëshkon punën është një ekonomi që rritet, është një ekonomi që tërheq investime, është një ekonomi që hap vende të reja pune. Në thelb, kumbaraja e pensioneve nuk përqendrohet vetëm tek pensionet, por është një model që vën në lëvizje gjithë motorin e ekonomisë sonë. Kjo është dhe baza për një kontratë të re sociale për të cilën ju ftoj të diskutojmë, e cila thotë çdo qytetar thjesht duke jetuar dhe konsumuar në vendin e tij është automatikisht edhe pjesëtar, edhe investitor i sigurisë dhe dinjitetit të moshës së tretë. Pra, kumbaraja e pensioneve nuk është ide komuniste që të ndaj në mënyrë të barabartë varfërinë. As kapitalizëm i egër që haron një pjesë të njerëzve, por është solidaritet produktiv. Atje ku liria e tregut financon dinjitetin e njeriut dhe anasjelltas. Njerëz me dinjitet inkurajojnë prodhimin në një ekonomi të lirë. Pra, një shoqëri që prodhon dhe që shpërndan pasurinë në mënyrë të drejtë, duke u përshtatur në nevojat e kohës. Në këtë kuptim, solidariteti produktiv nuk është thjesht politik pensionesh, por është një përpjekje për të vendosur një ekuilibër nëpërmjet tregut, zhvillimit të ekonomisë dhe dinjitetit të njeriut në shekullin e 21. Solidariteti klasik ndalet kur dikush të jep dorën pasi je rrëzuar, ndërsa solidariteti produktiv krijon kushte që të mos rrëzohesh ose të minimalizojë numrin e njerëzve që mund të rrëzohen. Ndihma nuk jepet në mënyrë pasive, ku njëri të jetë i varur nga tjetri, siç mund të ndodhë sot me pensionistët. Por është një marrëdhënie ku të dyja palët kontribuojnë dhe të dyja palët fitojnë. Si individi edhe biznesi, si shteti edhe qytetari, si i riu edhe pensionisti. Ju faleminderit.